calitativă și probabil da, regenerează tot medicina de pleroi. Eu sigur să discutăm intensive pozitive, poșbilon, de ziua făcui glutoni, pratatime și probabil și da, regenerează tot nove. Çdo me thën takime të përbashkëta. Pra ju jeni, po ju pyet juve, ju jeni gatshëm që të vini bashkë me zotin Berisha në takime të përbashkëta? Çdo deputet i Partisë Demokratike ka për detyrë të bëjë takime me demokratët, me anëtarët e Partisë Demokratike, po dhe me qytetarët që kanë probleme dhe duan që të shprehin problemet e tyre drejtuar deputetëve të opozitës. Është detyra jonë të jemi pranë qytetarëve, dëgjojmë hallet e tyre dhe sigurisht marrim përsipër ato zgjidhje që kemi në dorë si opozit. Zotimari, deklaruat që përsa ko opozita nuk u shpron të drejtën e saj në parlament, nuk do lejoni as majorancën që u shpron të drejtën e saj. Në çfarë forme do të blokoni seancat siç ndodhi para dy javësh, ku deputetët përjashtuan apo do zgjidhni formë tjetër? Edhe për të shkuar te përjashtimi, është totalisht një metodë autoritare. E drejta e protestës qoftë edhe në sallën e parlamentit është pjesë e lirisë së shprehjes të çdo deputeti. Ne nuk do marrim leje tek Lindita Nikolla apo te Edi Rama për të protestuar me forma tona brenda seancës plenare. Është pjesë e lirisë sonë të shprehjes. Për çfarë protestuam ne në seancë? Protestuam se nuk ishim dakord me një ligj. Ndërkohë që ne jemi opozita, ato janë majorancë dhe mund të kemë votat dhe e kalojnë, apo ne protestuam për një të drejtë që është e drejtë ekskluzive e opozitës, të caktojmë përfaqësuesit tanë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Nuk e mbajmë dot zonjën Duma me zor antarët Komisionit të Reformës Zgjedhore. Nuk e bëjmë dot të punoj një pjesë të kolegve që janë në Komisionin në përbërjen aktuale të Komisionit të Reformës Zgjedhore, nuk duan të punojnë. Sa ko nuk duan të punojnë dhe ta çojmë përpara reformën zgjedhore, sigurisht kolegët e majorancës si kuptojmë, ata nuk duan reformë zgjedhore, kemi parë standardet që ofrojnë qytetarëve në çdo pal zgjedhje, por interesi i opozitës është të çojë reformën zgjedhore përpara. Pse nuk do duhet lejohen deputetët e opozitës caktojnë ato kolegë që ata të shmojnë se e qojnë për para këtë reform? Ja kam thënë dhe në seancë, nëse kanë një listë që duan që ne t'i propozojmë për antarët komisionit, t'na e sjellin në që se funksionon kështu komisioni reformës zgjedhore. Por nuk funksionon kështu në asë një demokraci. Ajo që i takon përvajsimit opozitar, do duhet visi propozim i përvajsimit opozitar. Ajo që i takon majorancës, i takon majorancës. Dhe ata kanë zgjedhur në Komisionin e Reformës Zgjedhore të përfaqësohen me një subjekt të spakut. Me një subjekt të spakut. Dhe ne nuk kemi vënë asnjë kusht në këtë raport. Pse habiteni? Ju e dini që Damian Gjiknuri, bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, është një njeri nën hetim nga prokuria speciale. Apo nuk e dini këtë? Sigurisht që e dini. Dhe në çdo situatë normale, do duhet ishte opozita që nuk e pranon një subjekt të spakut si bashkëkryetar të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Mirë po është e drejtë e tyre. Nuk i ndërhyjmë dot ne në një të drejtë që ata e kanë. Atëherë si mund pranojmë ne që ata na ndërhyjnë ne në të drejtën që e ka opozita caktimit përfaqësuesve të vet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Pra niveli i demokracisë në një vend antar të NATO-s, në një vend kandidat për antar të Bashkimit Evropian, ka arritur